Ndeshja sëmërkurës ndaj luftëtarit është shumë rëndësishme për vllaznin në luftën e saj për vendin e katërt në renditje. Megjithatë, trajneri i saj Armando Cungu nuk e quan atë ndeshjen e sezonit. Sipas tij, skuadra nuk mund të jetë para presionit për ta fituar me çdo kusht këtë takim, por të bëjë lojën e saj, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të shkojë tek fitoria. Unë nuk do të quhesh ndeshje sezonit, natyrisht është më shumë e rëndësishme për dëshirën e molle dhe për mundësitë që cilët na ardhen në një formë për të kapur vendin e katërt. Unë kam shprehur edhe herë tjera. Vazhdoj të mes këtij mendimit, gjithmonë flas në aspektin profesional. Jam shumë i kënaqur me çorinë e ekipit. Pra, është një vllaznë e cila mas 6 vjetë nuk e ka diskutuar kur me jetesën, por ka pa përpara sa ardhën një moment për të kërkuar Europën. Besoj se kjo është një progres i dukshëm nga gjithë. Kush don me pranuar si të tillë, kjo është një realitet. Po çka se në Shqipëri edhe realitetet edhe shifrat edhe pse janë shkruar nuk i marrin parasysh. Gjithatë nuk kam mend për të lodh për këtë pjesë të cilët nuk ja dojnë të mirën vllaznis, thash, por do ta shohim si një ndeshje të rëndësishme, por si një ndeshje të rrallës. Nuk duhet të himë presionin me çdo kusht dhe me patjetër është ndeshja e lirë javdhëke për ne. Nuk është lirë javdhëke, do të kishte dëshirën jashtëzakonisht malle për ta fituar këtë ndeshje, për shumë arsye thash. Për ecurin. Ndeshja vllaznia luftëtare do të luhet të mërkurën në orën 16 në stadiumin Loro Boriçi dhe pritet me interes jo vetëm nga tifozërit të këtyre dy skuadrave, por edhe më gjerë, sepse mund të zgjidhë një nga dilemat e këtij kampionati.